Pra mendoni që do ketë arrestime në nivelin e gazetarëve? Patjetër që do ketë, sepse gazetarët është, dëgjo, ju jeni gazetar, nuk e di sa vjet keni në media, por para disa vjetësh doli një lajm, më duket është thënë nga ish ministri i jashtëm grek Pangalos, që shteti grek ka paguar dhjetra mijëra euro gazetarëve shqiptarë dhe politikanëve shqiptarë. Dhe kjo është e vërtetë, se kanë mohuar. Pra, këta i kanë shërbyer politikës greke deri tani. Dhe të gjithë ata që i shërbejnë politikës greke në dëm të interesave kombëtare shqiptare, profesor Pilinçi ka thënë që do arrestohen. Tani, se kur edhe se qysh, ai që i del, që ka bërë këtë deklarata, u del dhe Zot. Avokat, a kemi goditje të dëbueshme që priten të bëjnë nga SPAK ditët në vazhdim? Goditje të dëbueshme do ketë, por ka një problem, një ngërç që ka mbetur që sipas mendimit tim, akoma nuk janë gjetur personat e duhur për të krijuar qeverinë teknike, për ta formuar qeverinë teknike dhe të shkojë pastaj të miratohet në parlament dhe qeveria teknike, mbas qeverisë teknike pastaj do fillojnë të tëra veprimet ligjore kundër antishqiptarëve. Dhe profesor Pilinçi ka ardhur këtu për të ngritur në këmbë shqiptarët e vërtet, atdhetarët e vërtet, duke ju treguar vendin dhe qelitë e burgut, oligarkëve, dhe në këtë rast i them Zamir Mane, s'ki kujdes, Zamir Mane, se të vjen rrotull me sa shoh unë nga ai misionari amerikan. Dhe të gjithë ata që janë antishqiptarë, se këta kujtojnë se me që kanë pushtetin deri tani dhe i kanë të tëra, nuk do t'i kenë dhe do shkojnë te vendi. Kam një thirrje për demokratët, qytetarët demokratë, jo këta patronazhistët e Salihut. Sali Berisha tani nuk quhet më Sali Berisha, po quhet Sali Beleri, Sali kështu Dule, Sali Idrizi, Sali Mitsotakis, Sali Dreqi me të birin, ka futur në listat e mbyllura 8 veta që Elir Metën e tjerë. Pra, ju të nderuar vëllezërit e mi demokrat, të cilëve ju kam shoqëruar dhe ju kam marrë pjesë në çdo protest deri në vitin 2005, duke qenë i bindur se partia juaj ishte e djathtë dhe ishte për interesin kombëtar. Sali Berisha u ka tradhtuar. Ta dini, u ka tradhtuar. Dhe mos pranoni në asnjë mënyrë votime me lista të mbyllura. Se listat e mbyllura janë diktaturë, listat e mbyllura janë antidemokratike, janë anti-shqiptare, janë pro-greke dhe pro-sërbe dhe pro-ruse. Megjithatë, kam besimin absolut në fjalën e profesor Pilinçit që zgjedhje nuk do bëhen. Kjo ka marrë formën e prerë. Këta vinë vërdall kot. Kur thoni zgjedhje nuk do bëhet, i bie që do ketë qeveri teknike? Po, qeveria teknike do përgatisë vendin pastaj për zgjedhje, do ndryshojë kushtetutën, do ndryshojë sistemi politik nga republikë parlamentare në republikë presidenciale me 80 deputet dhe 41 senator. I ka thënë profesor Pilinçi në mënyrë të përsëritur, po i them dhe unë prapë sot, freskët fare, që nuk do ketë zgjedhje në Shqipëri. Zgjedhjet e 11 majit janë të shohim në 11 maj vitit 2050. A kemi një emra konkret se kush do ta drejtojë këtë qeveri teknike? Jo. Ne, ha për ha, jo kemi, jo se s'kemi ne, por nuk mund t'i deklarojmë tani sepse s'ka ardhur momenti. Një nga personazhet që nga sekretarët e shtetit, se kështu do quhet, sekretar shteti për bujqësinë, e deklaroi jo më larg se partia profesor Pilinçi në intervistë te Fax News-i. Kështu që do kompletohet i tërë ekipi i qeverisë teknike, do marrë urdhër parlamenti ta votojë me dëshirë, siç votoi me dëshirë 140 deputetët që votuan unanimisht ata për reformën drejtësi, dhe qeveria teknike pastaj do përgatisi vendin për një afat, natyrisht, disa muaj, ta përgatisi vendin për zgjedhje. Avokat, në një intervistë të fundit të Pëllumb Pilinçit, ai ka theksuar se do ketë arrestim edhe mes gazetarëve, duke përmendur disa emra gazetarësh, moderatorësh dhe analistësh të njohur. Profesor Pilinçi këtë nuk e ka thënë tani për herë të parë. E ka thënë në mënyrë të përsëritur në disa intervista që ka dhënë në televizione të ndryshme. dhe në televizionin që ka hapur tani shpresa.al. Unë kam besim në ato që thot profesor Pilinçi. Dhe ato që ka thënë deri tani janë bërë. Në fillim njerëzit i morën me shaka. Madje politikanët e quajtën kështu e mo le se ja ka ardhur një atje një shqiptar i Amerikës edhe po flet. Mirëpo ato që tha ai shqiptari i Amerikës janë direkt të urdhëruara nga shteti amerikan dhe ai është misionar i Shteteve të Bashkuara të Amerikës, nuk është një qytetar i thjeshtë. Nuk është është një personalitet që ka dhënë për Shqipërinë që nga stërgjyshi, nga stërgjyshi, gjyshi, babai, vetë ai dhe i kanë dhënë Shqipërisë 11 të vrarë nga komunistët. Dhe ai nuk është një njeri që thot një fjalë në ajër edhe e mori era. Jo, ka thënë do arrestohet Berisha, U arrestua, është në ndjekje penale. Ka thënë do arrestohet Eduard ky Erion Velia, u arrestua dhe ka thënë do arrestohet zëvendës kryeministri edhe i ka thënë ti zonja zëvendës kryeministri je Belinda Balluku, ti je togere e shërbimit sekret grek. Dhe të dalë ajo ta, për, ta përgënjeshtrojë, thotë jo. I ka thënë që je pa shkollë dhe të dalë thotë që kam shkollë. Ka gënjyer, siç gënjeu Erion Velia, po kështu gënjeu dhe kjo, dhe profesor Pilinçi nuk ka thënë vetëm për këtë Ballukun, ka thënë dhe për kryetaren e parlamentit aktualen, ka thënë dhe për atë që qe ministër i jashtëm, Olta Xhaçkën. Tani, ai flet në emër të Amerikës dhe deri tani këto që ka thënë profesor Pilinçi janë bërë. Avokat ju pak më përpara thatë që Belinda Balluku, zëvendës kryeministrja është agjente e grekëve, mos gaboj. E ka thënë profesor Pilinçi të njoh mirë, ka thënë, e di që je agjente e shërbimit sekret grek, e di që ke dhe gradën togere, e di që ke gënjyer, i ka thënë për që ke bërë shkollë, s'ke bërë shkollë, ja ka thënë ai, unë thjesht kam përsëritur ato që thotë zoti Pilinçi, se unë nuk kam vajtur pas Ballukes. Ato kam përsëritur dhe kam thënë dhe prap i besoj ato që ka thënë profesor Pilinçi dhe e di që do bëhen. Se janë bërë dhe ato që ka thënë, deri tani janë bërë që ka thënë, do bëhen dhe ato që thotë tani e tutje. A mendoni që zonja Balluku do jetë pasardhëse e kryeministrit Edi Rama në partinë e vet? Jo, jo, jo. As bëhet fjalë fare nuk mund të bëhet. Nuk mund të bëhet sepse nuk do bëhen zgjedhje. Ata dëgjoj ajo do vejë brenda, do arrestohet. Ajo bashkë me ato dy të tjerat, me Olta Xhaçkën dhe me këtë kryetarin e parlamentit. Kështu ka thënë profesor Pilinçi, i cili komandon BKH-n, Byronë Kombëtare të Hetimit, i cili komandon SPARK-un, i cili ka marrëdhënie dhe komunikim të vazhdueshëm me agjentët e FBI-së amerikane që kanë ardhur këtu dhe që janë te SPAK-u dhe ju i dini. Pra, ai ato që thotë i ka bërë dhe janë bërë dhe do bëhen. Kështu që nuk ka të mos ketë, të mos ketë asnjë shpresë, as Belinda Balluku as ndonjë tjetër. Do venë në burg. Do venë në burg dhe oligarkët që nuk justifikojnë dot parat për pronat që kanë bërë. Avokat, shumë faleminderit për kohën. Avokat, ju thoni që misionari Pëllumb Pilinçi ka bekimin e amerikanëve, ndërkohë që Berisha thotë që Drejtuesi i fushatës së vet ka qenë drejtuesi i fushatës së Donald Trumpit dhe po thotë që ka një lidhje me presidentin amerikan. Doktor Berisha, më njeh dhe të njoh mirë. Mos gënje. Mos gënje. Personi që ka ardhur aty, që do bëj që kërkon ti të të bëj fushatën, që nuk do ta arrijë ta bëj fushatën, është një person me precedent penal në Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe nuk është i dërguar i Donald Trumpit. Jo më larg se para 3 ditësh Shtëpia e Bardhë ta dërgoi ultimatumin dhe tha ty dhe Ilir Metës nuk do t'u hiqet non grata. Pse i gënjen demokratët? I gënjen që t'i mbash akoma rreth vetes? Mos gënje, po ta them ballë për ballë, këtu, s'të kam ballë për ballë, po do më shikosh, e di që do më shikosh, ose ti ose sejmenët e tu, se na ke tradhtuar, zotëri, ke shërbyer interesave greke që kur ke marrë pushtetin për herë të parë dhe sot e kësaj dite. Ti je ti që pret që ke ndihmën dhe kishe dhe, ke, dhe akoma ke ndihmën e Nikola Gaxojanit nga lobi grek në Amerikë. Je ti që u shërben interesave greke në Shqipëri. Je ti që pranove të mos që të miratohej ligji 7501. Je ti që ke nuk u ke kthyer pronarët pronat pronarëve të ligjshëm. Je ti që ke përjashtuar të djathtët e mirëfilltë nga pushteti në Shqipëri. T'i bëj këto akuza zotëri dhe të ftoj, të ftoj, po të hedh dorashkën, të dalim në televizion të bëjmë debat bashkë. Avokat, çfarë ndodh nëse Berisha rikthehet dhe një në pushtet? Nuk bëhet. Vetëm po të ngjallet baba im, po, mund të vijë. Jo, nuk vjen më. Është e pamundur vijë më. Sepse nuk do vijë më, se kanë ata që ndihmojnë dhe që ndihmuan deri dje për të ardhur në pushtet, ata i kanë thënë je non grata zotëri. Dhe ka mbaruar ajo punë. Nuk do vijë më në pushtet as Sali Berisha, edhe Edi Rama do ta dorëzojë pushtetin. Të dy partitë e mëdha që kanë bërë bashkë PD-PS, baras PPSH. Zotëri, e dini shumë mirë që në 21 janar, 21 prill të vitit 2008, u bën, u, rifor, u rigrupua, u riformua dhe u riorganizua Partia e Punës së Shqipërisë me marrëveshjen që bën të dy partitë PD-PS, që janë e njëjta parti natyrisht, dhe që janë parti tradhtare të interesit kombëtar. Që të dyja nuk do bëhet ajo që tham, nuk do bëhet qeveri, ashtu nuk do bëhet zgjedhje, nuk do bëhen zgjedhje, ka mbaruar ajo punë. Por edhe një herë po u drejtojmë, socialistët janë në rregull, s'kam punë me ata. Dhe janë vërtet në rregull, se ata në pushtet i dinë mirë punët e tyre dhe të bëjnë çfarë duan, kanë para të bëjnë fushatë dhe të bëjnë. Por u them demokratëve të ndershëm, juve demokratëve të djathtë, ju që i kini vajtur Saliut mbrapa bashkë me mua, duke e menduar që ishte i djathtë. Largohuni prej tij, bëni zgjedhje, kundërshtoni listat e hapura dhe bëni zgjedhje të ndershme që të dilni, të dalin vërtet ata që janë për të dalë në politikën shqiptare. Jo agjentët e Beogradit. Jo agjentët e Fazlliçit, jo agjentët e Mitsotakit, jo agjentët e atij Putinit. Avokat, kur ishte momenti kur ju nuk e besuat më Berishën, pasi në shumë raste keni qenë shumë mbështetës ndaj tij? Është shumë e vërtetë dhe më, të falënderoj shumë për pyetjen që më bëre. Ë deri në vitin 2005 unë kam qenë jashtë shtetit. Dhe sa herë që bëheshin mbledhje, protesta në Tiranë, se nuk e dija se veprimtarinë e nënndeshme që ka bërë Sali Berisha me grekët, vija në çdo protestë dhe merrja pjesë këtu, në Tiranë. Në, kur erdha në 2005-ën, pashë që na solli në kryesi të PD-s, bëri një të ashtuquajturit kop, a kop si e kishte ai, kopi, dhe solli Lulushin, po Lulushi nga na erdhi, Lulushin s'e kishim parë ndonjëherë në protesta. Pra, veç Lulushit, pashë që nuk kishte asnjë të djathtë të mirëfilltë, po veç asaj dhe më e rënda, më e tmerrshmja ishte që pashë që solli Arben Imamin prap, Arben Imami në 97 doli me kostum gjenerali në Sarandë dhe Arben Imami vente e vinte dy herë dita në Sarandë Korfuz në 97-ën. Ky e vuri e vuri prap atje. Genc Rulin prap, e të tjerë, e të tjerë spiun që i mbajti ua. Asnjë të djathtë, asnjë të përndjekur, asnjë nga ata që kanë shkrirë jetën burgjeve. Asnjë lek nuk u dha talli me të përndjekurit politik që u jepte gjasme dëmshpërblim. Zotëri, të përndjekurit politik të burgosur shqiptar kanë ndërtuar Shqipërinë. Thanë kënetën e Maliqit, kanë bërë aeroportin e Rinasit, kanë bërë veprat më madhështore që janë bërë ndonjëherë në Shqipëri dhe ata e kanë paguar me gjak dhe me jetë njerëzish. Vetëm nga familja e profesor Pelinçit janë 11 të vrarë e të pushkatuar. Përveç internimeve e dëbimeve, më të thash. Avokat. Kështu që, ja, që të konkludoj. E pashë mirë që nuk ishte me ne, kam vajtur në foltoren që kishte në Kamëz, isha në rrugë, në fakt, e thash, hajde vemi të shohim çfarë bëhet. Dhe atje nuk kam vajtur për ta, nuk të erdha për të mbështetur zoti Berisha, zoti Sali. Po erdha dhe të thash meqë ke mundësinë që të ngrësh popullin t'i nxjerrësh në rrugë ngrej që të rrëzojnë Edi Ramën. Po ku ta dija unë se ti ishe agjent i Edi Ramës dhe i vënë nga Partia e Punës dhe nga Enver Hoxha për të groposur të djathtën. Prandaj të them, hajde të dalim në ballafaqim zoti Berisha të bëjmë bashkë një intervistë të këndshme ku të duash ti. Berisha ka bërë atë që bënte Enver Hoxha, ka kopjuar mot a mot të gjithë praktikën që bënte Enver Hoxha në trajtimin e njerëzve që kishte rreth e rrotull. Berisha është më kriminel nga Enver Hoxha, për shokët. Është më i pabesë. Berisha është i pabesë. Dhe duke qenë i pabesë, natyrisht ka krijuar ekipin e tij dhe prandaj bën dhe pse këmbëngul ai në mënyrë më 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 më. Më kriminale për listat e mbyllura. Se do që të mbajë ekipin e tij ta ketë në çdo kohë, ta ketë me vete dhe që të jetë në pushtet. Nuk do jesh në pushtet Sali Berisha, po ta garantoj unë. Mbaje mend se ç'them sot. Nuk do jesh në pushtet dhe do vesh atje te vendi.